veshur me leopard, Heidi Baci dhe Romeo Vesha janë duke dërkuar së bashku. Më të lumtur se kur më parë, e veshur Heidi e gjitha në saten dhe mjaft charmante në lukun e saj dhe Romeo i cili duke si përshtatet në çdo gjë që kanë të dy së bashku. Ato janë mjaft të lumtur me njëri tjetrin dhe mund të themi pa diskutim që është çifti më i këndshëm që mund t'ju kenë zënë syt pasi të dy së bashku kanë arritur deri më tani të kenë një marrëdhënie të shëndetshme.